20 vetit kuruese të hithrës ja si ta përdorni për efekte të mrekullueshme. Ajo të përvolon që me prekjen e parë, por pavarësisht drithërimës është e pamundur të heqësh dorë prej saj. Në Shqipëri përdorimin më të shpesht e gjen si mbushje në gatimet e byrekut, por edhe e zier si sallatë. Por hithrat janë përdorur prej shekuish dhe për të kuruar simptomat e alergjive, veçanërisht ato të shkaktuara nga poleni dhe pluhuri. Hithra është aq e mirë sa që paraprakisht mund të çojë në falimentimin e farmacive. Ajo që duhet të dimë është se në luftën kundër alergjive të gjitha ilaçet shoqërohen me efekte të shumë të anësore. Ndërsa, hithra jo vetëm që nuk ka efekt anësor, por dhe të jep përfitime të tjera shëndetësore. Hithra është një bim premtuese në trajtimin e sëmundjeve të Alzheimer, artritit, azmës, bronkitit, gurve në veshka dhe sklerozës. Për më tepër, hithra përdoret për të luftuar zbokthin dhe heqjen e yndyrës së tepërt nga flokët. Sot në Gjermani, hithrat shiten si një bim medicinale për sëmundjet e prostatës. Ajo përdoret gjerësisht në përgatitjen e shumë ilaçeve kundër inflamacioneve. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, gjethet e hithrave përdoren shumë për sëmundjet e reumatizmës, artritit, tensionit të lartë të gjakut dhe alergjive. Rrënjët e hithrave përdoren edhe si kur natyrale për rënjën e flokëve, cistet femërore, hemoroidet dhe ekzemën. Nëse vendosni hithrën në gishta ose në zonat të tjera të prekura nga artriti, dhimbjet mund të qetësohen deri në 85%. Siç mund ta keni kuptuar, përfitimet që vijnë nga hithra janë të shumta, sa vështirë të renditen të gjitha në një video. Kemi evidentuar vlerat kryesore të hithrës që ju këshillojmë t'i ndajmë së bashku, por edhe me miq tuaj. Hithrat stimulojnë sistemin limfatik dhe fuqizojnë sistemin imunitar. Hithrat çlirojnë nga simptomat e artritit. Hithrat luftojnë alergjin, ndihmojnë me diabetin, japin forcë fetusit tek nënat shtatzana dhe ndihmojnë me prodhimin e qumështit për gratë leona. Çlirojnë nga simptomat menstruale dhe ndihmojnë me fryrjen dhe dhimbjen e barkut si pasoj e menstruacioneve. Shkatron gurët në veshka dhe ndihmojnë me shkarkimin e ujrave të tepërt. Ul tensionin e lartë të gjakut, ndihmon me sëmundjet respiratore, ndalon gjakderdhjen, zvoglon inflamacionin, redukton rreziqet e kancerit të prostatës, minimizon të vjellat, shëron nga i ftohti, lehtëson nga diareja, ndihmon me sëmundjet gastrointestinale dhe konstipacionin, duke u përdorur si larës goje, mbron dhëmbët nga problemet të shumta, ndihmon në trajtimet e sëmundjes Alzheimer dhe sëmundjet të tjera nervore, shkatron krimbat e zorve dhe parazitët, mbron shëndetin e tiroideve, shpretkës dhe pankreasit. Por si mund t'i përdorim hithrat? Mjafton të zieni hithrat në ujë të valuar dhe lëngun ta konsumoni çdo ditë. Megjithatë, për para se të bëni këtë, duhet të konsultoheni me njerë me mjekun tuaj, sepse hithrat mund të ndikojnë tek njësër ilaçesh. Është provuar që nëse jeni duke marrë ilaçe për diabet dhe jeni duke pirë edhe lëngun e hithrave, atëherë niveli i rrahjeve të zemrës, tensionit të gjakut dhe sheqernave në gjak do të ulen ndjeshëm. Përse djegin hithrat? Shumica prej nesh e kanë provuar një herë në jetë dhimbjen dhe përvëlimin që ndjen kur prek hithrën qoftë edhe aksidentalisht. Por çfarë ka kjo bim që na djeg aq shumë? Një mësues kimie ka shpjeguar që hithrat janë të mbushura me pushë. Në momentin që pushi bie në kontakt me lëkurën, majat e pushit thyen dhe shërbejnë si gjilpëra të holla përvëlluese duke transmetuar helmin e hithrës nga bima në lëkurë. Dikur mendoj që burimi fillestar i dhimbjes nga pickimi hithrës ishte një acid, por së fundmi shkencëtarët kanë zbuluar që ky acid është në nivele shumë të vogla. Tani kimistët fajsojnë tre kimikate të njohur si histamina, acetiklolina dhe serotonina që gjenden në vrerin e bimës. Çuditërisht, serotonina është një neurotransmetues i njohur si hormoni lumturis, por i kombinuar me dy kimikatet e tjerë funksionon si hiritues. Të tre muskull tjerët e vrerit të hithrës shkaktojnë inflamacion dhe shumë dhimbje. Arsyeja përse djegja dhe dhimbja zgjasin shumë
është se në lëngun e lëshuar gjenden edhe dy acide të tjera, tartarik dhe oksalik, që së bashku shkaktojnë shumë dëm. Nëse përballeni me një takim të tillë përvëlues me hithrën, mos bëni banjë, ose mos u lani me ujë të ngrohtë. Kruarjet ose irritimi do të zgjasin më shumë. Shkrini pak sot buke në ujë dhe me të lyeni zonën e irrituar. Edhe lëngu i aloe verës dhe kompresat e ftohta do t'ja zbusin sa do pak dhimbjen.